Mun pëlqen shumë. Ni, ni, ni e kam, ja ku ka, që tu, respektoj. Kejt e din, që shqona. Edhe du me vazhdu, edhe që shtë kom thonë, ja po, du me ndërtu pi fillim, ja nisën kështu, pi fillimet, me një shoqni shumë të mirë me ty. Perfect. Shoqni të mirë. S'po du as me përmen më, qëto sene tjera. Thank you. Sepse une, edhe gjdo kushe qëto, se ka drejten ty me thonë, qa me bo, qa mos me bo, të je vedishëm, 22 vjetë i ki, këtu tema ju mbo bajat dhe në fund. A, ki qefti me full me dikon, me përqafue. Kërkushi që të mërën aty, me dhënë logari, zvudzën. Veç ti vetë vetës. Edhe një sen tjetër, unë e pi fillimit hun, veç desha me thonë edhe njerë, të kumë kuptu. Pi fillimit. 4 milion njerës, se dina është lojë. A ka kjo për lojë, a ka kjo që me ndojnë. Ata. Ka. Qa jeti? Qa jeti? Qa jeni jo? Qa jeni jo, Kate? Qa jeni jo, Kate?